përshëndetje miqtë të emisionit pa cenzur. Siç do të hënë, po takohemi edhe sot me emisionin pa cenzur. Tema që kemi përgjithë për sot është se si u festu pavarësia dhe çfarë presin qytetarët në vitin e 4 të pavarësisë. Por para se të vazhdojmë me opinionet e qytetarëve, të tregojmë pak një historik për rrugën e pavarësisë. Siç dihet, historia e politikës së Evropës juglindore çdo herë ka qenë komplekse dhe me ngjarje dhe politika të ndryshme, gjë e cila shumëherë është demonstruar me dilema apo burimesh konfliktesh politike. Por pas shumë sakrificash që Kosova vuajti, na përshekur pas shumë vuajtjesh e torturash nga më mizoret, populli liridashës i Kosovës rezistoi. Do një herë me pend, ndo një herë me luft. Në më 17 shkurt të vitit 2008, Kosova u shpallë shteti panvarur dhe sovran. Normalisht në përkrojen e fuqive dhe shteteve të mëdha. E pranushëm ky realitet për shtetet të cilat i japin përparësi respektimit dhe mbrojtjes së vlerave të drejtave të njerëzit dhe konfuz ky realitet për shtetet të cilat për arsye dhe interesat e tyre duan çta keq përdorin rastin unik të Kosovës. Ajo që mund të thuhet për Kosovën është se ajo ka vuajtur në përshekuj dhe tortura dhe diskriminime nga shovinizmi serb, gjë e cila solli deri tek rënja e perandorisë së kuqe jugoslave dhe hapi rrugë drejt integrimit të Evropës, hapi rrugë për fitimin të drejtë së saj dhe ajo është e drejtë për të vendosur në shtëpinë e tyre. Për më tepër se kaq, sot ky është një realitet dhe Kosova është një shtet i pavarur dhe sovran. Përshëndetje. Po a mundesh më tregu ku e ke prit pavarësinë këtë vit? Po e kam pritur në shtëpi me familje, në qytet jam dalë në kafeteri pak. A të ka pëlqyer atmosfera që është organizuar këtë vit? Po, fort. A pret diçka në vitin e 4 të mendohet? Po pritim inshallah. Shpresë kemi që pak e zma mirë dishka. Falim dirë. Për këta punt. Falim dirë shumë, kalosh. Kalosh i mirë edhe jo. A shdojmë e intervjisën tjetër, për shëndetje? Unë jam Flamur Maloko. A mund të shumë të regu ku e ke prit pavarësin këtë vit? Unë e kum prit për momentin në punë pavarësin. Kum kalu besë mirë kum kalu. A pret dishka e mirë me ndodhë vitin e 4 pavarësis? Besoj se po. Përshëndetje. Faleminderit. A mundesh më tregu ku e ke prit pavarësinë, ç'ke kalu? Po. Në qytetin e Gjilanit. A ka pëlqyer atmosfera ç'ka? Po, shumë. A pret diçka mendohet këtë vit në Erisi? Mendojmë që qeveria arshme e Erisit fillohet më mirë nga ç'po. Përshëndetje. Përshëndetje. A mundesh më tregu ku e ke prit pavarësinë, ç'ke kalu? Mirë, mirë. Ju më dal, kom hec, bukur. Ka pëlqyer atmosfera ç'ka? Shumë, shumë. Qa pra diçka me ndodhë këtë vit? Me pas punë, ma mirë diçka. Faleminderit, kalosh bukur. Përshëndetje. Përshëndetje. Ku e ke prit pavarësinë, që ke kalu? Pavarësinë e kum prit në shtëpi me familjartë. Do më thonë është një ditë shumë e rëndësishme për neve, ku në kalu si është ma shmiri. Me familjartë gjithashtu kemi festu. Mirë, po. Qka pret ma i sana, pret me ndodhë ma mirë të ditë vitin e 4? Po, po me ndojmë kur ma shumë së tash i rani shtetit, do me thoni pavarur. Jena bo tre, jën bo tre vite gjithsej që dhe me ndoj që kena me pas një tarë me sa matë mirë. Do me thonë, duke bashku, duke sepse bashkimi për fuqin, e nëse ne bashkuhemi, do me thonë, kemi një me tarë me sa matë mirë. Përshëndetje? Përshëndetje. Ku e ke prit pavarësin? Në për qytetë, në Gjilan. A të ka pëlqyer atmosfera që ke kalu? Po, shumë. Pret diçka me ndonë vitin e 4 pavarësisë? Presim për shkollë pak më shumë. Do jenë investime dhe me punu më sa më shumë të rritë mundësisht. Me gjithë puna. Faleminderit, kalosh mirë. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. A mundesh më tregu që ke kalu për pavarësi? Kum kalu shumë mirë, nuk kum kem qenë këtu, po ambjet në Zvicër ka pas shumë mirë. Me gjithë shqiptarë. Edhe në Zvicër shqiptarët e kanë festuar. Shumë mirë, mirë ka pas. A pret diçka më ndonë më mirë këtë vit? Jo, veç në të vazhdojnë kështu. Faleminderit, kalosh mirë. Përshëndetje zotri, a mundesh më tregu çysh ke kalu për pavarësi, çka pret diçka më ndodh në vitin e 4 të pavarësisë? Po vitin e 4 të pavarësisë kush e bëdi? Nëre shumë mirë nis puna, u rregulluan senet, edhe mbaru me kakret tash, çka ka bëhu, çka mbarohet. Vend që me festuar pavarësinë, vend që me të shiku fëmija, gjinja, na kush është kemi bujë me bëhë këtë punë, edhe është përna mbashtojnë, përna rajnë katastrofë. Kjo punë kush është ka, mos vetë kush ishë, po për nëzërë, për bukë, jenë hipë, këtë senet, u bo nëmi, pleqë, penzija s'kemi kush është,
Ești brilat, zici ca me bo. Pasha, ata shtyhin me vete për vend, me morë presidenci, me morë këto, me morë këto, në arrinë kodrave, që është ka imi të bo? E tani shka me bo, tani? Ja, ja, na kemi mbaru këtë, për, ty, për kemi shka me bo. Veç me mujt, une vetë për shka dhe personalisht, me mujt ti marë këta këtë popull, komplet. Ti organizoj, e ti qesë në rru këtë, jo me himena, po këtë, tap, mi thuj gjomë, mi thuj kiret, biletet bomi, katastrofë, këtë dhe hajtë tonë tjetës, ki që ka bo kështë këtu, mos vetë kush, u për të kaldoj, vallah, bila, ka njeri buk, buk s'ka me hangër, e kam bo bukën, e kam bo nalt, mos vetë, që deshën, dathën, e që brila, zotja dhe ashtarin, ti që ka me hangër të thamë, dhe bi. Përshëndetje? Përshëndetje. A mund dëshme më tregu që shke kalu për pavarësi? Mirë. Keni dalë i këni festu? Po, kemi dalë me shoqen, me familjen, kemi dalë, kemi festu edhe mbrëmje edhe kështu. A prit diçka të re në vitin e 4 të pavarësisë me ndodh? Pritëm, po pritëm, gjithsesi që po bëhet mirë edhe po sillet që kam bëhet mirë. Faleminderit, kalem shumë. Nuk ka përse, ju përshëndes, ju uroj suksese. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. A mundesh më tregu që shke kalu për pavarësi, ku i ke prit? Po, për pavarësi mirë, super, këtu në Gjilan, ku prit. Mirë kena kalu, mirë o konë, qështu. A mundesh më tregu që shke kalu për pavarësi, ku e ke prit? Këto ola në qëte, qëtu. A të ka pëlqyë atmosfera që ka se? Mirë, shumë. A prejtë të shka më vitin e 4 pavarësis? Prejtëmi, po e s'ka në ndryshimi, s'ka. S'ka va mi. Po shala bot ma mi, po jo. Falinderit, kalu shumë. Përshëndetje. Përshëndetje. A mundesh më tregu që ke kalu për pavarësi? Për pavarësi nuk kom dal, hiç për shkak që kom pas me mësu, kështu që uri me krejtve. Faleminderit, kalem shumë mirë. Tung tung. Shikues nderuar, këtë ndohemi për këtë javë me emisionin Pa Cenzur. Ishin këto disa nga mendimet e qytetarëve na treguan se si e kanë kalu pavarësinë ata. Unë edhe një herë i tham gëzuar gjithëve pavarësia, mirupafshim në emisionin tjetër.